Si ka mundësi që vazhdon Shqipëria të prodhojë rekorde të tilla në një rajon si Europa Jug-Lindore që duhet thënë konkuron fort për çështje korrupsioni? Mendoj që nuk kemi konkurrent në këtë rajon. Shiko, du të bëj një sqarim që kryetherës, nuk kemi të bëjmë me korrupsion. Korrupsioni është term komunar për mendimin tim, këtu kemi të bëjmë me krim të organizuar ekonomik. Edhe ky është termi dhe kështu duhet diskutuar. Kështu duhet i qasët. Po patjetër, edhe në gjykatë. Apo. Kështu që e parë në këtë kënd vështrimun mendoj që në Shqipëri ka lulzuar krimi organizuar ekonomik, tu kemi të bëjmë me grupet strukturuara kriminale, cilat korrupsionin tani më e kanë në sistem. Një njeri që nuk di të bëj krim të organizuar ose për lehtësi të fjalës po e themi korrupsion këtë rast sepse publiku me këtë term. Nuk është pjesë e bandës. Po nuk mundet që të futet në qeveri apo në sisteme po themi si doganat apo vende të tjera që e kanë më të lartë. Shikoja rëndom në për këto përgjimet me rënë dorë, jo këto që kanë dalë, disa të tjera thonin do vish në orën 3 me orën e grekut. E di çfarë do të thonë kjo? Se edhe unë u tulata ti. Mendoj në orën 4, se. Okej, orën 4 s'ka problem, po duhen 4000 euro pra. Pra ora grekut ishte valuta euro, e grekut. Valuta. Pra këtu kemi të bëjmë një sofistikim të korrupsionit. Pra unë kur e lexova si puna jote tani u trondita, ç'a është kjo, ç'a do të thonë? Pastaj duke mendu, pyeta edhe disa profesionistë, thonë drejtën të prokuror, më kupton? Dhe më thonë, "Ora, kjo ka të bëjë me këtë gjë." Pra këtu janë grupet strukturuara që cilat kanë vendimarrjen politik, kanë vendimarrje në caktimin e drejtorit të policisë shtetit, apo jo? Kanë vendimarrje në atë që quhet sot qeveri e Shqipërisë. Që do të thotë, këto njerëz që fillojnë kuazi patronazhist apo aktivist, arrin deri në nomenklaturën e lartë të shtetit dhe aty korrupsioni pastaj nuk bëhet më me orë greku, po kam përshtypje bëhet me orë amerikane, me orë britanike etj etj, zviceriane, që janë shumë sakta, domethënë tregimin e minutave dhe të sekondave. Kështu që ne nuk kemi konkurrent në këtë pikpamje.